Gjykata e posaçme apelit ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë për Armando Koçerrin, antar i vetëm i grupit të Abileve që ndodhet në Shqipëri. Ai do të vuajë dënimin me 10 vite heqje lirie. Koçerri urgjent fajtor për veprat penale, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, trafikimi lëndës narkotike në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, mbajtje pa leje të municioneve. Ndërsa për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve të gjuetis, është vendosur pushimi gjykimit. Si pas organit të akuzës, infermieri nga Vlora në grupin kriminal të Abileve kishte pasur rolin e magazinjerit të një sasie prej rreth 4.5 ton hashash. Sasia e drogës u sekuestrua 3 vite më parë në fshatin Babice Vogël të Vlorës. Gjatë leximit të konkluzioneve përfundimtare, organi i akuzës ishte shprehur se në vitin 2017, kur është arrestuar, Koçerrit i ishin gjetur 7 aparate celular. Si pas prokurorisë, Koçerri përdorte këto telefona për të mbajtur kontakte të vazhdueshme me bashkëpunëtorët, Mojsi Habilaj, Florian Habilaj, Nezar Seiti dhe Sabaudin Çela. Gjithashtu organi akuzës relatoi se në banesën e Koçerrit është gjetur edhe një gomone në pronësi të Florian Habilajt, e cila do të shërbente për trafikimin e lëndës narkotike drejt Italisë. Ndërsa çështja penale në ngarkim të antarëve të tjerë të grupit Habilaj është shtyr vazhdimisht për shkak të mosjoftimit të personave të pandehur. Antarët e grupit Habilaj por përballen me drejtsinë italiane.